Rritet alarmi në Japoni për shkak të nivelit të lartë të radioaktivitetit në centralin bërthamor të Fukushimës. Zyrtarët lajmëruan se niveli më i lartë është regjistruar në reaktorin 2, ajsa ka sjellë edhe evakuimin e punojësve të angazhuar në operacionet për ftojën e tij. Ndërkohë Agjencia Bërthamore Japoneze njoftoi se niveli i jodinës radioaktive në detin pranë centralit është rritur në mbi 1850 herë më shumë se normale. Autoritetet paralajmërojnë se një krizë e tillë mund të zgjasë për disa muaj. Mendohet se rrjedhja radioaktive në Fukushima vjen nga njëri prej reaktorëve, por nuk është identifikuar ende. Agjencia TEPCO, që merret me mirëmbajtjen e centralit, është kritikuar për mungesën e transparencës dhe të dhënjes së informacionit të plot. Agjencia Kombëtare Bërthamore u shpreh se operatori i centralit të Fukushimës ka bërë disa gabime, përfshirë këtu edhe veshjen jo të përshtatshme të punojësve. Centrali u dëmtua keqas në tërmetjen dhe tsunamin e 11 marsit. Numri i viktimave nga ajo katastrofë natyrore ka kaluar shifrën 10.000, ndërsa mbi 17.000 persona janë deklaruar të zhdukur. Qeveria japoneze ka deklaruar ndërkohë se do të nevojiten mbi 309 miliard dollar për rindërtimin e gjithë zonës.